Jemi nga Emisioni N’05, kujt I gjithon falë për hirtë fundit? Në do pëstem. Për arsye? Që që përdu edhe njerë? Për qëfar arsye? Se e kom gjallë, edhe kom ofër, edhe kom shok. E po. A ki bo ndo njëherë në e gabim që e ki bo pa vidijen tonë dhe? Njo, një qenë. Na jo? Po, ka pos. Nëse mund të shmecik? Ka, po që fjo, pa tjetër. A mund të shmecik na jo? Njo ma të litë. Ani dhe? Kom shku në problem pa pësue. A ki krenari në nëllët, që mas fi kërku falje në ai personit, kur e din që vetë I gabim? Jo, absolut. Jumë shumë I reflektu në kur e di që bëj gabim edhe I kërkoj falje, pa tjetër, po. A nëzitu është në I herë? Jo, absolut. A me ndo që e ki lëndu në I herë, ndo një person? Po. Shkera gu kër e ke mërë vesh? Kër e ke mërë vesh njërë se ku më pranu heq, po, kër të mërë vesh njërë tani... E se së pranu uve? Se... Krenaria? Krenaria. Këtë të e që zion... Po, ka njerë për tëmë, të shumë për fulli për të kalumën, se që ta është për shemë... E menoj situatë ndryshu edhe... Kër e ka për... Kër e ka në majeri? Po. A ka ndryshu shumë gjona, prej që... Shumë. Për shemë, po ma I gjohë? Jo, ma I reflektun, ma I qetë... E këtë situatë ndryshu... A ki qef në herë me këty kohën kër e ka njeri? Ja. E si do mos si do që kanë qefë shkollën e mesme? Jo, absolut, jo, absolut. Shkollën e mesme s'ki qefë? Jo, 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 kajtë është, qështu qështu, kajtë eksperiencën që e këmë bo, ma ka që zotit do me thonë me bo qështu eksperiencën, këmë su pisaj, edhe si janë pishman kur gjo, do me thonë, okej, gabimet e lindime që e këmë bo po, po zotit është I madhe dhe isha dhe ma këthem për të mirë, do me thonë. Isha dhe, si pas me ndimit tëndë, a është ma mirë mirë pishman, a me të mejtë pikë? Mirë pishman. Të bish pishman e mëson njëri, me të mjetë pikë për shemë një dhe jetën që atë pikë të njëtën. Po në ashtë ta kime konë pishman për të njëtën? Jo, jo. Qa jetë dëvret? Jo, po do me përqetanë të thashtë që është kur të është njëri pishman me përmërësu senën. Për kur për tjetë pikë të qka, për të në më thonë, mund shme bo gjithmonë. A i kile ndu në jërë në I femen? Une? Po, edhe si kërku falje. Në I ishtë dashnore? Po? E ki kërku falje? Ja. Pse si kërku? Një anë si ku kërku falje edhe. E pse si ki kërku tjetërës? Se ku pa mo. Kështë më këmi shkuva një ka? Ja, se ku gjithë mo. Nëse kështë doshtë me gjithë, a i kështë kërku falje që të shi? Po, po. Arsyen, anë të regon, pse? Po të thashtë në që... Qëfar gabime e ke bo? Në gabimin? Po se ku vlerësu mes pare. Po? Lerë në pare, se ku vlerësu e... Edo dashtë Mos më sjell ashtu, që më thonë që shna kam su... E rrët. Që shna kam su këta pleçt. A kështë do është nëjëherë me këty atë person? Ja, ja, këtë në regullë është. Kështë si kështë do është me këty person kaluën? Jo, jo, absolut. A ki vujtë për to? Një dit. Vishë një dit, a? Një dit. E pëse vishë një dit? Po një dit, që tani e po që akumë bëhet, tani e lashë në punë dhe ta. A së ka vrohe që e ki lëndua? Po që shodë, Ka vra. Po ishte një ditë pas ka vra ti? Po një ditë më ka vra, do më thonë që kom jek pak kështu, edhe në kom pas mendime të thella. Overthinker ko ke kon. A shumë overthinker jam kon. Mos vet. E tash ç'je? Tash ata kanë erë pun kopi këtu overthinker se anat po. E çka bën ti kur të rrok overthinkeri? Çka të bëj? Mendimet e tepërta. Se ç'dish tek jam? Po. Na shas di këtu apo ikse sana po. Dalë vetë të konë, në qesë dy gjusë të mirë dhe meditoj do me thonë, relaksoj, reflektoj vitën, më nërë më qëtësu, më që situatën për thinking out of the box, që shë thujnë këta anglesët. A të ka lëndu në isen e kalumës, edhe në këtë ku? Ja, për më majtë në një. Ok, valinderit. Shpo ditë qka. Ok, valinderit, shumë zëmë rakosë, më bajaj. Ja, e tira termini që të ashtë të një, shumë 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 të një